Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si t'i largoni rrudhat vetëm me sodë buke, kjo metodë do ju befasoj. Shumica grave marrin trajtime të veçanta të fytyrës për të luftuar procesin e plakjes. Ka produkte të ndryshme në treg të cilat të luftojnë pamjen e puçrave të fytyrës, pikave të errta, rrathave të errët rreth syve dhe rrudhave. Por, shumica prej tyre janë të shtrenjta dhe humbin efektivitetin e tyre në një kohë shumë të shkurtër. Ky antiinflamator i fuqishëm, antioksidues dhe një agent antibiotik ka një gamë të gjerë të përfitimeve shëndetësore. Uthull molle, sodë buke, gjysma e gotës me ujë dhe gjysma e limonit dhe mjalt. Merreni ujin, shtrydhni aty limonin dhe vendosni të gjithë përbërësit që përmendëm. Përzijeni mirë derisa të merrni një përzierje homogjene. Aplikojeni atë në fytyrën tuaj dhe lëreni të qëndrojë brenda natës. Përsëriteni procedurën çdo natë para se të shkoni në gjumë për një muaj. Rrudhat janë një pjesë e paevitueshme e procesit të plakjes. Tek disa njerëz rrudhat dalin përpara kohë kryesisht tek zona e syve, gojës dhe qafës. Rrudhat shkaktohen jo vetëm nga rënja e prodhimit të kolagjenit, por edhe nga ndotja, ekspozimi në diell, mungesa e vitaminës D3, përdorimi i tepërt i produkteve kozmetike, ndryshimi i kremrave dhe gjithashtu duhani. Rrudhat munden që të zbehen, shmangen dhe të mbahen nën kontroll me disa trajtime natyrale. Në këtë video, ju do të mësoni disa prej kurave më të mira natyrale kundër rrudhave. Vaj i kokosit. Me këtë vaj mund të masazhoni zonën e rrudhave duke kryer lëvizje rrethore. Pas masazhit ju mund të mbani vaj në lëkurë për gjithë natën. Kura duhet përsëritur çdo mbrëmje. Vaji i arrës të kokosit i jep lëkurës një shkëlqim natyral dhe gjithashtu arrin që të zbehë rrudhat. Vitamina E. Kapsulat e vitaminës E mund t'i blini në farmaci dhe të përdorni disa prej tyre çdo mbrëmje. Vitamina në formë vajore duhet aplikuar në zonën e rrudhave dhe duhet mbajtur për disa orë. Ky trajtim duhet bërë çdo mbrëmje. Vitamina E hidraton lëkurën, zbeh rrudhat dhe ushqen me antioksidant. Uthulla e mollës. Përzjeni një lugë gjelle me uthull molle dhe një lugë gjelle me mjalt. Aplikojeni maskën në lëkurë dhe në qafë dhe mbajini për 15 deri në 20 minuta dhe shpëlajini me ujë të vakët. Këtë maskë duhet ta bëni 2 herë në javë. Uthulla e mollës ruan ekuilibrat e pH-it ndërkohë që mjalti i jep fytyrës shkëlqimin rinor. E bardha e vezës. Rriheni të bardhën e një veze dhe vendoseni në lëkurë. Prisni sa ajo të thahet dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Kjo maskë e përshtatshme për flokët me yndyrë duhet bërë 2 herë në javë. E bardha e vezës tendos lëkurën dhe zbeh rrudhat. Avokado. Tulin e avokados mund që ta shtypni në një mikser dore dhe maskën ta mbani në fytyrë për 20 deri në 30 minuta. Kjo maskë duhet bërë 2 herë në javë. Avokado zbut rrudhat dhe i jep lëkurës shëndet, gjallëri dhe shkëlqim. Aloe vera. Përzjeni një lugë gjelle me xhelin e aloe verës me të bardhën e një veze. Maskën mbajini për gjysmë ore dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Xheli i aloe verës është një burim i pasur i vitaminës E dhe bashkëpunon mirë kundër rrudhave me të bardhën e vezës. Lëngu i limonit. Përzjeni sasi të barabarta të mjaltit dhe lëngut të limonit. Maskën mbajini në fytyrë për 10 minuta. Lëngu i limonit përmban vitaminë C, e cila nxit formimin e kolagjenit që zbeh rrudhat.
Soda e bukës. Përzjeni një lugë gjelle me sodë buke dhe një lugë gjelle me ujë. Fërkoni lëkurën me lëvizje rrethore dhe aplikojeni si maskë dhe mbajini në fytyrë për 10 minuta. Soda e bukës heq qelizat e vdekura dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Këto janë mënyrat natyrale për t'i bërë rrudhat në fytyrë më pak të dukshme. Rrudhat në ball mundet të fillojnë të shfaqen për shkak të moshës, shprehive të përsëritura, gjenetikës dhe ekspozimit në diell. Ndërsa nuk mund të shpëtoni plotësisht nga rrudhat e ballit, disa metoda natyrale mund t'ju ndihmojnë në bërjen e tyre më pak të dukshme. Kryesorja është të përqendroheni në produkte dhe teknika që mund t'ju ndihmojnë në ruajtjen e lagështisë dhe elasticitetit të lëkurës. Bananët janë të shkëlqyera për kujdesin e lëkurës, veçanërisht për ballin tuaj. Përmbajnë vitamina dhe vajra natyral që japin lëkurës një hovë të shëndetshëm. E vetmja gjë që duhet të bësh është të shtypësh 1/4 e një bananeje derisa të bëhet në formën e një paste. Pastaj vendosni një shtresë të hollë në ball dhe lëreni për 15 deri në 20 minuta. Pas kësaj, thjesht shpëlani fytyrën me ujë të ngrohtë dhe do të ndjeni që balli juaj do të bëhet më i butë dhe më i lagështuar. Frutat agrume. Frutat agrume janë të pastura me vitamina E dhe C, të cilat munden të sigurojnë butësi të lëkurës dhe gjithashtu të përmirësojnë shëndetin e përgjithshëm të saj. Ndërsa mund të aplikoni drejtpërdrejt frutat agrume, t'i lini në ball për 5 minuta. Por gjithashtu ekziston edhe një maskë e thjeshtë. Në një tas shtoni 1/4 filxhan të freskët me lëng portokalli dhe shtoni miell, derisa masa të bëhet kremoze. Vendoseni në ball dhe lëreni të qëndrojë për 20 minuta para se ta shpëlani me ujë të ngrohtë. Vajrat natyral. Si vaji i kokosit edhe vaji i ullirit mund të përmirësojë elasticitetin menjëherë pasi ju të keni larë fytyrën. Provoni të vendosni vaj direkt mbi rrudha dhe të masazhoni ballin derisa lëkura të mos ndihet më e yndyrshme. Nëse dëshironi, mund të bëni një përzierje të dy vajrave. Të bardhat e vezëve. Të bardhat e vezëve mund të kontribuojnë në përmirësimin e pamjes së lëkurës së ballit tuaj. Sidoqoftë, në vend që të aplikoni vetëm të bardhë vezë, mund ta përzjeni atë me mjalt. Kjo maskë jo vetëm që do t'ju ndihmojë të zvogëloni rrudhat në ball, por do t'ju ndihmojë edhe në tonifikimin e fytyrës. Në një tas përzjeni një lugë gjelle mjalt dhe një të bardhë vezë. Vendoseni ato në ballin tuaj dhe lëreni të pushojë për 15 minuta para se ta shpëlani me ujë të ngrohtë. Nëse doni, mund ta vendosni në të gjithë fytyrën dhe në qafë. Ushtrimet e ballit. Trajtimi i muskujve në ball mundet që të zvogëlojë rrudhat dhe gjithashtu korrigjon çepallat e varura. Ja çfarë duhet të bëni. Vendosni duart në formën e shkronjës C në syt tuaj sikur doni t'i mbani hapur. Gishtin tregues mbajini në vetull, ndërsa gishtat të mëdhenj anash hundës mbi vrima. Shtypeni secilën dorë anash dhe poshtë dhe hapni gjoksin dhe rrokullisni shpatullat. Hapini syt shumë dhe mbajini për 5 sekonda. Shtypni gishtin tregues për të parandaluar lëvizjen e vetullave. Picëroni syt 5 herë dhe mbylleni syt. Relaksoni 5 sekonda dhe përsëriteni edhe 2 herë të tjera. Mirë po, gjithmonë duhet të keni parasysh se asnjëherë nuk është e nevojshme të shpenzoni shuma të mëdha parash, pasi nëse ju do të kërkoni dhe nëse do të jeni të durueshëm, ekzistojnë disa metoda vërtet natyrale të cilat ju vijnë juve në ndihmë. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!